Prokuria e posaqme ka bërë një tjetër hap lidhur me hetimin për koncensionin e qekapit kryrë në kohën kur Ministrë i Shëndëtsis ishte Ilir Beqia. Me një shkres në duar ku uftoheshin të mbërinin për të dhënë deklarime të mërkure në spak lidhur me procedimin penal nëmër 192 viti 2020, dhjetra qytetar nga Elbasani pritën më angth në dyër të progoris. Kryesisht të moshave të treta, rëfen jasht kamrave që kishin qëndruar për dy javë në panik pasi nuk gjenin do arsye pëse ishin thirur dhe se nuk ishin shkelur as një Agendet e bërosë komptare të bëros jetimit kërkuan deklarimet të tyre lidhur me kryerin e qekapit, për kohën e kryes analizave datat për katëse nëse kanë bërë pagesa apo jo, për të përvuar në këtë mënyrë nëse kanë qenë njësma fiktive apo është abuzuar me to. Që është e u kalzua nga partia demokratike në vitin 2020 që pretendon të se ka prova dhe fakte për shkeljen e ligjit në procedurën e dhënjës e koncensionit dhe për zgjedhjës së fituesit. Gjithashtu i lartë i shtetit konstatoj se për tre vitet e para koncensionari është paguar në mënyrë abuzive me 12.6 milion euro për rreth 500.000 analizat të pa bërë as Në 2015, prokuroria e krimeve të rënda nisi hetimet pasi regjistroi procedimin penal për të paktën 3 tendra në fushën e shëndetësisë kontrolin shëndëtësor falas, hermodializën dhe sterilizimin e pajisjeve kirurgikale. Kontrolin shëndëtësor falas ju besua për 120 milion e euro për një periullë 10 vjeqare kompanisë Vilmanushit, një emëri njohur për aferësin me Kryeministrin e vendit. Në park alzimi njësë mësturje qoj në hetimin e koncensionit të sterilizimit, që dha me koncension kate shërbrime shëndëtësore, por pavarësist akuzave, Kryeministri e dirama imbrojtja ato si politika e duhur shëndëtësore. Koncensioni për kontrolin shëndetësor falas për qytetarët 20 deri në 65 vjeç, koncensioni hemodializës dhe ai sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale shkojnë të treja në një vlerë mbi 250 milionë euro. Sa i përket sterilizimit një vit më parë ish ministri i shëndetësisë Ilir Beçaj dha për tetor deklarime në SPAK, teksa procedurat e hetimit kanë ecur me hapa të ngadalt.